Kryeministri Rama u kërkon qytetarëve të mos neglizhojnë asnjë rast masat e karantinës, çdo neglizhencë mund të sjellë rritje të infektuarve. Bie numri të prekurve nga koronavirusi, 15 raste të reja zbulohen në 259 testime, ndërkohë në spital 8 pacientë janë në gjendje të rëndë. Një polic i burgut 313 që ishte i prekur nga koronavirusi infektoi 2 prindërit e tij të moshuar, ai theu karantinën dhe do të përballet me pasojat. Përshëndetje të gjithëve, do jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus. Shkojmë menjëherë në kryeministri, pasi kryeministri Rama po mban një fjalë dhe po tregon masat e reja të qeverisë në lidhje me pandeminë. Dije që çdo hapje kërkon një balancë më të fortë, dhe sa më shumë të hapemi, aq më pak është roli i shtetit dhe i policisë dhe i ushtrisë dhe i inspektorëve dhe i kontrolleve, ai që e mban balancën. Dhe aq më shumë është roli i individit, roli i personit, i secilit prej nesh. I secilit prej nesh. Lejo lëvizjen, thot ky. Bledar Benda i lejoi lëvizjen e lirë me automjete, qoftë një person brenda, jemi detyruar të mos përmbushim dot nevojat tona brenda afajit caktuar për shkak distancës. Tani e thash edhe pak ditë më parë dhe po ja përsëris. Ne kemi një strategji hapje të vlerësuar dhe të aprovuar nga ekspertët dhe të konsultuar edhe ndërkombëtarisht me të tjerë për të dëgjuar, për të kuptuar. Dje kemi pasur një bashkëbisedim jashtëzakonisht të dobishëm fal kancelares gjermane që na vurin dispozicion me kërkesën time grupin e ekspertëve gjerman me në krye Institutin e Shëndetit Publik Gjerman, Institutin Robert Koch. Dhe po ju them edhe një herë, mos përdorni kot në kot shembuj Gjermania, Suedia, Norvegjia etj. Dhe po ju garantoj që edhe me ekspertë gjerman kemi konfirmuar drejtësinë dhe saktësinë e strategjisë sonë. Qoftë për hapjen, qoftë për testet. Tani, do vijë edhe testet. Se tani jeni për të gjithë ekspert testesh. Dhe flisin të gjithë për teste, duke dëgjuar televizor e duke dëgjuar lloj dokrash në vend që të fokusohen dhe dëgjoni ekspertët, vetëm ekspertët. Dhe ekspertët jo të gjitha llojeve, po ata që kanë mandat institucional dhe që mbajnë përgjegjësi për ato që thonë, jo ata që s'mbajnë asnjë përgjegjësi për ato që thonë nesër. Ne do të bëjmë një lëvizje të përshkallëzuar dhe nga fillimi i javës tjetër, në një sër zonash të vendit do të kemi një relaksim më të madh se sa në Tiranë dhe në zona të tjera që janë me risk më të lartë. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që spari nuk do të... Është kryeministri Edi Rama i cili po flet për masat e reja kundër pandemisë së koronavirusit dhe apelin e tij të përsëritur për të mos neglizhuar asnjë nga këto masa për shkak se mund të kemi një rritje të sëmundjes në vendin tonë. Ndërkohë do të ngelemi tek një lajm i cili bën fjalë pikërisht për thyrjen e karantinës, pasi një efektiv i burgut 313 në Tiranë rrezikon të përfundojë në qeli vetë, pasi infektoi prindrit e tij të moshuar. Polici i cili rezultoi pozitiv në testimin për COVID-19 theu karantinën, pra dhe vizitoi prindrit e tij në Mirdit për festën e Pashkës. I pari personi i cili mund të ndëshkohet përveç administrativisht, por edhe penalisht për thyrje të masave kundër përhapjes së koronavirusit, është një punonjës i burgut të sigurisë së lartë 313 në Tiranë. Dyshohet se njeriu ka infektuar 2 prindrit e tij. Fillimisht ai nuk ka shfaqur simptoma. Si mbartës i virusit, ai është identifikuar pasi burgu 313 u zhndërrua në vatër infeksioni pas infektimit të 13 personave punonjës dhe të dënuar. Para se të bënte tamponi dhe të rezultonte pozitiv, efektivi qendrës së vuajtjes së dënimit ka thyer rregullin, duke shkuar te prindrit në Mirdit për të festuar Pashkën.
Dyshohet se prindrit të moshuar dhe me problematika të tjera shëndetësore janë 2 rastet e reja me koronavirus të raportuara nga autoritetet shëndetësore këtë të premte. Në një postim në Facebook, kryeministri Edi Rama paralajmëron se ndaj punonjësit të 313-ës do të nisin hetimet. Natyrisht që për djalin do të nisin hetimet dhe ai mund të ndëshkohet, jo vetëm administrativisht, por edhe penalisht. Por si mund të bëhet peshqesh i tillë njerëzve më të dashur në botë? Duke cilësuar si një lajm të keq që duhet të vlesë mësim për të gjithë, kreu i qeverisë kërkon respektim të rregullave, përgjegjshmëri për veten dhe prindërit në përpjekjen për mos të përhapur infeksionin. Vetëm 15 persona të tjerë me virusin korona u zbuluan nga testimet e fundit, ndërkohë që asnjë prej mjekëve të marrë, për cilëve ishte marrë dhe analiza, nuk ka rezultuar pozitiv, ndërkohë në 2 spitalet Covid këtu në Tiranë janë 8 pacientë në gjendje të rëndë. Nga testimet e kryera në orët e fundit, 15 persona rezultuan bartës të virusit. Në listën e 259 personave të dyshuar si të infektuar ishin edhe 36 bluza të bardha, të cilët rezultuan negativ. Rastet e reja janë gjurmuar në 6 qytete të vendit. Analizat e 24 orëve të fundit nuk kanë identifikuar asnjë të infektuar në Krujë, që në ditët e fundit u shndërrua në një vatër të rrezikshme. Nga totali i rasteve të reja, 9 janë raste në Tiranë, të gjitha kontaktet e rasteve të mëparshme. 2 raste janë në Mirdit, 1 në Shkodër, 1 në Kukës, 1 në Has dhe 1 në Kurbin. 9 të shëruarit e fundit e çojnë përqindjen e personave që e kanë fituar betejën me infeksionin në 58. Aktualisht në vendin ton janë 257 apo 41.9% e totalit të prekurve persona aktiv me COVID-19. Numri i pacientëve në gjendje të rëndë shëndetësore në COVID-1 dhe 2 është 8. Se në shërbimin infektiv aktualisht janë të shtruar 30 pacientë. 4 janë në terapi intensive. Në spitalin COVID-2 Shefqet Ndroqi, 4 në terapi intensive në gjendje të rëndë dhe 4 janë të shtruar në pavion. Shifra tregojnë se nga mbi 6.000 të testuarit, vetëm 10% e tyre kanë rezultuar mbartës të virusit. Tirana kryeson listën me 285 raste, e ndjekur nga Shkodra me 103 dhe Kruja me 65. Shohim zhvillimet e tjera. Punëtorët e një fasonerie në Durrës protestuan për mosmarrjen e pagës së luftës, ndërkohë që në Vlorë tregtarët e konsideruan të padrejtë vendimin për mbylljen e tregut dhe i kërkuan bashkisë të lejojë rifillimin e aktivitetit. Një grup punonjësish të një fasonerie në Durrës protestuan këtë të premte për mohimin e pagës së luftës. Ata u mblodhën para mjediseve të punës, ndërsa akuzuan pronarin e biznesit se nuk ka deklaruar ndërprerjen e punës në tatime. Puna është ndërprer nga data 12 mars deri në datë 15 prill. Në gjithë tek periudhë kohore që ne kemi ne të vetë karantinuar në shtëpi, ne nuk kemi marrë asnjë lloj ndihme. As nga fabrika ku ne punojmë, as nga shteti ku ne jetojmë. Ne paguajmë taksat, paguajmë çdo gjë dhe ne nuk kemi marrë asnjë lloj ndihme. Këtu vim për të punu, për drejtën tonë. Pse të na e mohojnë? Kur ne kemi ngrejt zërin dje dhe kemi shkuj, kemi bërë ankesë këtë atim taksat, ne që kemi dalë të kërkojmë drejtën tonë do përjashtohemi nga puna. Për çfarë arsye? Ti mund të jetosh me 80.000 lekë rrok, me një fëmijë të vogël, me njerëz të mund shtëpi, askush nuk vjen këtu për qef. Punonjësit thanë se ndodhen në gjendje të vështirë ekonomike dhe se nuk mund ta përballojnë dot jetesën. Edhe tregtarët e tregut të Orizit në Vlorë protestuan përpara bashkisë. Ata depozituan një peticion nëpërmjet të cilit kërkuan hapjen e tregut. Protestuesit e konsideruan të padrejtë vendimin e autoriteteve vendore, pasi sipas tyre tregu ku ata shesin i plotëson kushtet për vijimin e aktivitetit. 2 paketat e qeverisë Rama për të ndihmuar biznesin e vogël dhe atë të madh nga kriza e pandemisë konsiderohen të pamjaftueshme nga opozita. Partia Demokratike prej kohësh këmbëngul në shtimin e fondeve pasi ekonomia ndodhet në një rrezik të madh. Për këtë çështje do flasim tani me ish deputeten e Partisë Demokratike Jorida Tabaku. Përshëndetje zonja Tabaku. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Opozita e Bashkuar deklaroi dje se qeveria ka lënë jashtë ndihmës 750.000 qytetarë dhe mijëra të tjerë nuk i kanë marrë lekët. Cilave kategori u referohet kjo shifër dhe pse sipas jush ata nuk kanë përfituar asgjë? Kjo
Kjo shifër i referohet kryesisht që të gjithë të vetë punësuarve në sektorin privat, kryesisht bizneset të vogla dhe të mesme, të cilët janë lënë jashtë paketës të parë. Sipas llogarive janë pothuajse 250.000 të vetë punësuar në bizneset të vogla, nga të cilët qeveria do të paguante vetëm 60.000. Kjo i referohet të gjithë të punësuarve në sektorin privat, të cilët janë rreth 500.000, ndërkohë që me paketën e dytë qeveria do të mbulonte pothuajse rreth 20% të tyre, dhe kjo i referohet të gjithë të vetë punësuarve në fshat, të cilët nuk do të marrin absolutisht asnjë paketë dhe nuk do të jenë përfitues të absolutisht asnjë lloji ndihme si nga paketa e parë ashtu edhe nga paketa e dytë. Në total, të gjithë ato që përjashtohen nga kjo ndihmë janë rreth pothuajse 750.000 të punësuar, qoftë në bizneset vogla, bizneset mesme, të mëdha apo në bujqësi. Këto janë shifrat të cilat janë publikuar vetë nga qeveria, janë të dhëna të publikuara vetë nga qeveria, që edhe ai fond që ishte totalisht i vogël, totalisht i pamjaftueshëm, totalisht ineficient në mënyrën se si po shpërndahet, edhe i vonë në kohë, ndërkohë që po flasim është fundi muajit prill dhe është zbatuar vetëm një pjesë shumë e vogël e paketës së parë. Unë sot publikova në emër të Partisë Demokratike shifrat, janë paguar vetëm 10 milion euro nga paketa e parë. Jemi 8 javë mbasi ka filluar izolimi i bizneseve, edhe në këtë moment ne përsëri nuk kemi zbatimin e të dy paketave dhe përsëri të dyja paketat marrën së bashku lënë jashtë një masë shumë të madhe të ekonomisë. Dhe kur flasim për biznese, për të vetë punësuar, ne flasim për familje, dhe ne flasim për biznese të vogla, ne flasim për ekonomi familjare të cilët kanë mbajtur gjallë ekonominë e madhe shqiptare. Unë dëgjoj ministrat. Ju thoni që qeveria ka dhënë pak, fondet e dhëna nga qeveria nuk janë të mjaftueshme për të përballuar këtë krizë shumë dimensionale. Sa duhet t'japi qeveria sipas jush? Qeveria pothuajse nuk ka dhënë asgjë. Qeveria ka dhënë më pak se 1% të produktit të brendshëm bruto, që është një shifër e pakrahasueshme me rajonin, duke filluar që nga Kosova shifra është mbi 2.5%, duke vazhduar me gjithë vendet e rajonit me Italinë, pastaj mos kalojmë me vendet të zhvilluara që kanë rreth pothuajse 20% të produktit brendshëm bruto. Qeveria minimalisht duhet të përfshinte në paketë, nuk duhet kishte diskriminime dhe të gjithë të punësuarit dhe vetë punësuarit duhet merrnin mbështetje dhe të gjithë bizneset duhet kishin trajtime preferenciale, shtyrje në kohë të taksave, të tatimeve dhe të pagesave. Unë i dëgjoj ministrat që flasin me shifra stratosferike, me qindra miliona euro, dhe sigurisht që i mirë kuptoj, sepse këto janë shifrat e koncesioneve, të tendrave, këto janë shifrat e vjedhjeve, këto standarde kanë ato. Ndërkohë që sot bizneset e vogla po marrin thërrime, po marrin lëmosh, 10 milion euro që kanë paguar deri më sot, kur vetë pranojnë që ekonomisë shqiptare do t'i mungojnë 1 miliard euro në shkëmbime tregtare, në bizneset të mbyllura, në kontrata të ndërprera, janë pothuajse asgjë dhe janë shifra më e vogël në të gjithë botën pa përjashtim që një qeveri jep mbështetje krahasuar me potencialin që ajo ka. Sipas paketës që propozoi Partia Demokratike, paketës së parë, ne llogarisnim që vetëm për bizneset e vogla ishte e nevojshme një shifër prej pothuajse 90 milion euro, e mjaftueshme, e gjendshme në buxhetin e shtetit, nëse do kishte rialokime. Por në këtë situatë të japësh 10 milion euro, kur vetë pranon që ekonomisë shqiptare do t'i mungojnë 1 miliard euro, nuk po them që është arake, po është kriminale dhe është mizore. Dhe në mesin e kësaj situate, kemi dhe një nisëm tjetër që pritet të kalojë, pra të zyrtarizohet, bëhet realitet, është ajo amnistisë fiskale. Ju thoni që do të pastrohen paratë e krimit, ku e bazoni këtë deklaratë, shkurtimisht? Në prezantimin që bëri vetë kryeministri. Kryeministri në një moment kur Partia Demokratike i propozonte dhe i kërkonte që të ulte taksat e biznesit dhe thoshte që nuk ka mundësi buxheti i shtetit të ulë taksat për biznesin, preferon më mirë të ulë taksat për krimin, për drogën, sesa për bizneset e ndershme. Kjo është një nisëm e cila është e papranueshme për të zhvilluar, sidomos në këtë periudhë. Kërkon gjakftësi, kërkon një mendje të ftohtë dhe kërkon një analizë të plotë. Nga prezantimi që bëri kryeministri, ai tha do të hapen dyert e të gjithë kapitalit informal të krijuara në këto 30 vite. Kapitali informal që ai nxiti në këto 7 vite është vetëm kapitali i drogës dhe paratë e pista të drogës. Fatkeqësisht prej tij sot Shqipëria renditet në listën gri të pastrimit të parave. Kjo iniciativë veç se do ta përkeqësojë situatën tonë.
Fatkeqësisht sot prej tij dhe prej qeverisë të tij është shtuar si një kriter shtesë për prioritetet e Bashkimit Evropian edhe pastrimi i parave. Kjo iniciativë e tij thjesht do ta përkeqësojë situatën edhe në këtë drejtim. Ka ardhur koha që të fokusohemi jo në nisma qesharake dhe jo në nisma që mbajnë ato që mbajnë dhe mbështesin ato që i kanë sjellë këto në pushtet. Ka ardhur koha të fokusohemi në nisma për qytetarët. Duhet të paktën një herë në 7 vite të punoj për qytetarët, të mos mendoj vetëm për ato që e mbajnë në pushtet. Pushteti nesër hikën, qytetarët janë këtu, ekonomia është këtu, buxheti është këtu, nuk mundet dot të rënoj me një të rënd lapsit jetën e qindra mijëra bizneseve serioze që kanë paguar taksa dhe të diskriminojnë në këtë mënyrë duke preferuar gjithmonë më të fortin krahas të dobtit. Është e papranueshme për opozitën. Faleminderit për komentet tuaja në edicionin tonë të lajmeve. Faleminderit e juve për ftesën. Vjojmë me ekonomin pasi Banka e Shqipërisë po negocion me bankat e nivelit të dytë për një tjetër shtyrie të afatit të pezullimit të kredive. Por pavarësisht lehtësive të krijuara, shumë kreditorë kanë preferuar të paguajnë rregullisht këstet për të mos i grumbulluar ato në një periudhë të caktuar. Teksa normaliteti ekonomik ende nuk është rikthyer, afati për të pezulluar deri në muajin maj pagesën e kësteve të kredive nuk duket të jetë një kohë e dobishme për kredimarrësit që janë prekur financiarisht nga kjo situatë. Banka e Shqipërisë thotë se është në fazë diskutimi me sistemin bankar për të parë mundësinë e shtyrjes edhe me 3 muaj të tjerë këtë afat. Kjo do të thotë se nëse do të ketë një vendimarrje, këstet e kredive do të pezullohen deri në muajin gusht, pa patur penalitete për huamarrësit, si individ ashtu edhe biznese. Aktualisht ka bankat të nivelit të dytë që në mënyrë individuale kanë marrë një nisëm të tillë për klientët e tyre, por kjo praktik nuk është e unifikuar. Burime nga shoqata e bankave thonë se edhe nisma për të shtyrë këstet me 3 muaj nuk ka njohur zbatim të gjerë në sistem. Kjo pasi klientët, kryesisht individ, kanë vijuar me pagesat, pasi kanë preferuar të shmangin detyrimet e grumbulluara në kohë. Paralelisht edhe bankat janë treguar të gatshme për të ristrukturuar kredit deri në një rikthim të normalitetit ekonomik, kur punojësit, por edhe sektor të bllokuar të ekonomisë të jenë në kapacitet të plot. Bankat thonë se një pezullim 6 mujor i pagesës së kredive nuk do të sillte ngërç në funksionimin e tyre pasi sistemi është likuid. Shkollat e dëmtuara nga tërmeti 26 nëndorit po prishen për t'i hapur rrugë rindërtimit të tyre. Kryeministri Rama siguroi se objektet e reja do të kenë një standarde europiane, po ashtu do të zbatohen edhe elementet e distancimit social. Në qarkun e Durrësit, Tiranës e Lezhës ka nisur prishja e shkollave të cilat u dëmtuan rënd nga tërmeti 26 nëntorit. Në total janë 59 shkollat të cilat sipas kryeministrit Edi Rama do të rindërtohen sipas standardeve evropiane. Rritën kapaciteti për klasë shkon në 24 nxënës, që është fantastike. Po ashtu në klasat kopësh parashkollor ka një rritje të numrit klasave dhe ulje të numrit nxënësve për klasë. Janë me laborator kimie, fizike, biologji dhe informatike që të gjitha shkollat. Pastaj kanë të gjitha bibliotek, hapësirë multifunksionale, kanë të gjitha sallë të edukimit fizik, palestër me 400 metra katror, me ambjente ndihmëse, me dushe, me garderobë, me tualete. Në takimin informues që zhvilloi me ekipin e rindërtimit, kreu i qeverisë kërkoi gjithashtu që të merret parasysh edhe kriteri distancimit social në klasa. Gjithë procesi i hapjes dhe edhe i proces adoptimi i distancimit social dhe një metode tjetër komplet të organizimit të punës, të organizimit të mësimit, dhe për këtë arsye duhet me fut patjetër elementin e kapacitetit digital për të pasur një kombinim mes mësimit në klasë dhe mësimit online për nxënësit e shkollave, në mënyrë që deri kur kjo mortje të ketë marrë fund me vaksinën, të kemi turne të ditë të javës, turne javore me një pjesë që vjen në klasë, një pjesë që vazhdon mësimin nga shtëpia, që do thotë që duhet të pajisim me kapacitet mësimdhënie të drejtë për drejtë, siç po bëjmë ne këtu sot. Ministri Arben Ameta njoftoi nga ana tjetër se punimet do të mbyllen më 1 nëntor dhe se 22 shkolla do të ndërtohen nga Komisioni Evropian.
Gjoma e vendosur për shkak të thyerjes së izolimit u bë shkak për një konflikt I cili përfundoi me plagosje në një polici. Një 48 vjeçare goditi me thikë efektivi në qendër të qytetit, teksa ishte jashtë orarit të shërbimit. Një efektiv policio u plagos me thikë këtë të premte në qytetin e Korçës. Ai është Spartak Zotka dhe gjatë momentit të plagosjes ishte jashtë shërbimit. Ngjarja e rënë ndodhi në afërsi të kullës panoramike në qendër të qytetit, pas një konflikti që efektivi pati me 48 vjeçarin Ilirian Fama. Punonjësi I policisë ishte duke ecur në rrugë, kur autori I preu rrugën dhe e goditi disa herë me thikë. Shkak për konfliktin ishte një gjob që Zotka kishte vendosur pak ditë më parë 48 vjeçarit që kishte thyer izolimin dhe lëvizte pa pasur autorizimin e posaçëm. Pas plagosjes, autori u largua me shpejtësi nga vendngjarja, por u arrestua disa minuta më pas nga uniformat blu. Ndërkohë efektivi I policisë ndodhet në spital dhe është jashtë rrezikut për jetën. Agron Llaka I feston sot 60 vjetorin një ditëlindje që këtë radhë u kufizua nga masat e pandemisë. Aktori I njohur ka kaluar disa dekada në skenë dhe në ekran duke krijuar një mori karakteresh. Edhe sot Agron Llaka I vijon të jetë përballë publikut me Alpazar dhe Fake Off, dy prodhime të Vizion Plus. Kjo është Tirana jonë. Përfituesit e datëlindjes përbëjnë në rrugëtimin e jetës së njeriut çaste të rëndësishme, për disa shërbejnë si një ndalesë për reflektime, për disa të tjerë si një ditë për të mbledhur të afërm e miq për të festuar. Në rastin e Agron Llakaj që 24 prilli I shënon 60 vjetorin e lindjes, është një reflektim mbi atë që I ka sjellë ndër dekada skenës, një prej gjinive më të vështira të dramaturgjisë, komedisë. Në kohë që jetojmë kur datëlindjen mund ta gëzosh vetëm me familjarët, për Agron Llakën ky rregull është përmbysur. Familja e tij është zgjeruar prej disa vitesh me ekipin e Alpazar dhe së fundmi me Fake Off në ekranin e Vizion Plus. Ditë me ngjarje të jashtëzakonshme. Djaloshi I cili iku nga Tepelena për të ndjekur studimet e larta në Akademinë e Arteve, sot Universiteti I Arteve në Tiranë, përbën një nga emrat më të njohur dhe të pëlqyer të publikut. Fillimisht si regjisor në Shtëpinë e Kulturës në vendlindje në Tepelen, më pas në estradën profesionale të Gjirokastrës. Rrugëtimin si aktor I lirë pa që nevoja për të qenë pjesë e një trupe shtetërore teatrore, e nisi me pjesëmarrjet speciale në programet e viteve 90. Kujtojmë, 12 në Hollywood, 12 vallëzime pa një të shtunë, apo 12 javë rreth fatit. Një nga karakteristikat e tij si aktor është imitimi I personaliteteve të njohura të politikës, veçanërisht portretizimi I politikanit të karrierës Sali Berisha. Satirano, është një derë dhe krasive qatë për muë. Galeria e personazheve të Agron Llakajt është e pafundme. Ai ka veshur kostumin e shumë karaktereve, të veteranit të luftës, policit, politikanit, kriminalit e deri të grave plaka. Edhe sot, vazhdon të mishëroj fshatarin apo zyrtarin e paaft, të riun apo plakun burradec, politikanin e korruptuar dhe gënjeshtar, me aq mjeshtëri në të gjithë elementet e një personazhi, si gjestet apo dialekti, gjithnjë në kufijtë të groteskut. Agron Llakaj e tje! Në vëmendje dhe misionin e tij, edhe sot si krijues dhe aktor, përmes dy emisioneve Alpazar dhe Fake Off në Vizion Plus, mbetet parodizimi I sistemit politik, ekonomik dhe social të vendit. Misioni I Agron Llakajt është I pandryshueshëm, t'i bëjë njerëzit të mendojnë përmes së qeshurës. Tu kemi përfunduar me lajmet e drekës. Faleminderit dhe më takofshim.